nuk ishte as pak rastësi, dalja e këshilltarit ligjor të ambasadës amerikane, David Bachman, në krah të krejut të SPAC, Altin Dumani, dhe mesazhet e forta që u dhan nga Shkodra. Qyteti, që përveç se është vendi I metamorfozës, është edhe qendra e një personazhi që është pallur nën grata nga SBA, madje përpara Sali Berishës. Sinjal që sipas të gjitha gjasave do të nisë edhe hapja e dosjeve në ngarkim të Tom Doshit, I cili është I vetmi nga nëngratat e shpallur nga departamenti I shtetit, që nuk po hetohet. Adriatik Lala është I dënuar, Vangjush Daku ndodhet në burg, Sali Berisha në arrest shtëpie, ndërkohë vetëm ndaj Doshit nuk kanë nisur hetimet. Por, përveç këtij sinjali të fortë, që fliste vetë dalja e zyrtarit të SBA me kreun e SPAC nga Shkodra, ishte një polemik dhe përgjigje e fortë ndaj mazhorancës. Pikërisht kur tentativat për të ndërmarrë një nismë parlamentare për të kontrolluar SPAC-un, sapo ishin zingërisur nga njerëz të afër Ramës, siç është Eduard Shalci. Përgjigja e Dumanit për këtë ishte shumë e fortë, siç edhe mesazhi që ai dha për hetimet me rastin me Gonigal, por edhe dosjet të tjera ndaj njerëzve të mazhorancës. Edi Rama deri tani ka arritur të adresojë në një farë mënyre radhën e hetimeve, duke përdorur kohën e mediat për të çuar denoncimet ndaj njerëzve që ai nuk I cilësonte si të afërt me të. Dihet se si dosjet ndaj Arben Ahmetit janë përgatitur nga avokat pranë stafit të kreut të qeverisë. E mediat pro ti kanë shërbyer si tellall për të përforcuar zhurmën. Po ashtu edhe denoncimi I privatizimit të klubit Partizani është dorëzuar nga Tauland Balla prej kohësh. Ndërsa deri dje, Edi Rama ka thënë se nuk mërzitej nëse SPAC do ta vendoste nën hetim njerëz të rëndësishëm të mazhorancës, pasi ai nuk do t'i mbronte. Nëse këto hetime vinë në rrethin e gusht të mazhorancës dhe qeverisë, situata do të bëhej më e komplikuar. Për shembull, nëse SPAC shkon pranë zyrës së tij, apo tek zyra e ndonjë emri të rëndësishëm, siç është kryebashkiaku I Tiranës, nuk është kaq e lehtë. E ndaj ka pasur një nervozizëm nga qarqe pranë kryeministrit, duke I dërguar SPAC mesazhe të forta, që janë realisht shantazhe. Shantazhe të cilat pritën të shtohen edhe në ditët në vazhdim, pasi nervozizmi duket mjaft I qartë. Sidomos pas hyrjes së prokurorisë speciale në zyrat e Bashkisë së Tiranës. Fortuna kësaj radhe duket më shumë një aksion kundër korrupsionit, ngjan me një goditje që paralajmëron ortek të madh politik. Ndaj edhe temperatura brenda mazhorancës është e lartë, madje aq e lartë sa ka një kaos total e mungesë komunikimi nëpërmjet Ramës dhe personazheve kryesore të saj. Mësohet se Rama është I izoluar si Stalini pas nisjes së operacionit Barbarosa, ku siç u mor vesh tashmë nga arkivat. Arsyen kryesore të izolimit e kishte për të parë se kë ka kundër dhe për të nisur ndëshkimin. Në SPAC nuk po piptin asgjë, I ka tmerruar kjo ndërprerje komunikimi, e sidomos ndryshimet e fundit pa pyetur askënd. Ndryshime që së paku prej 4 vitesh po ndodhin vetëm si pasojë e hetimeve të SPAC,